Faleminderit. Kemi dhe libra, kemi dhe libra studimor si ky. Unë kam në duart e mia dhe mezi pres tani. Kemi një libër studimor. Libri është dhe në studio tashmë dhe në duart e Ola Brukës, që është spikerja me cilin po komunikojmë. Libri Ola, 31 qyteti sjell historinë e Tiranës nëpërmjet nukleve dhe gërmimeve, jo arkeologjike, po gërmimeve dokumentare që ka bërë profesor Egro. Profesor, shkurtimisht, cili do të ishte një prezantimi juaj për librin? Ky libër sjell një studim shumë të thelluar se sa që është bërë herën më sot për historinë e Tiranës. Më është dashur të mendoj shumë thellë se kur ka filluar jeta në këtë rajon. Jo vetëm në këtë qytet që ka qenë kryeqendra e gjithë rajonit, por në histori është implikuar jo vetëm qyteti, por gjithë rajoni. Dhe pyetja ime kryesore ka qenë, a ka qenë e banuar dhe e urbanizuar Albania qysh herët dhe sa kohë më herët? A ka pasur vimësi jeta urbane në këtë rajon? Cilat kanë qenë ardhënjet e popullsisë vendase me detin, me fushën, me malin? Dhe si ka kaluar jeta në përstadet të ndryshme historike? Dhe këtë libër jep përgjigje sintezë këtyre pyetjeve që më kanë lindur mua fillimisht dhe që jam përpjekur në këtë libër tua shpjegoj edhe lexuesve më gjerësisht. Është një studim, thash, i thelluar, por ajo që kam arritur të kuptoj, mbijetesa e Tiranës gjatë shekujve, duke filluar nga antikiteti dhe deri më sot, i detyrohet faktit që është një vend pik takimi, një kryqëzim rrugësh ku takohen të gjitha rrugët që vinë dhe shkojnë në përviset shqiptare sot. Profesor, të doja bëja një pyetje, sepse shpesh duhet të meremi me ndonjë detaj të librit për të kuptuar diçka më shumë. Çfarë kuptimi ka emri Braka për gjithë qytetin e Tiranës? Para se të them këtë, unë do të thosha, nuk është rastësi që dhe heroi kombëtar i shqiptarëve Gjergj Kastrioti e zgjodhi krujën si selin qendrore të tij nga ku organizoi të gjithë qendresën dhe organizimin shtetëror të tij. Pra, ishte një pikë nga ku mund të komandonte të gjithë ato që ai dëshironte të kishte pjesë të shtetit të tij. Për të kthyer te kurioziteti i Brakave. Mua duke lexuar dokumentacionin pesjetar, më ra në sy që Anjouinët, mbretërit Anjouin i kanë që erdhen në mesjetën, në gjysmën e dytë të shekullit të 13 u vendosën në Durrës, kur ja kanë njohur fuqinë e elitës mesjetare arbërore, mes familjeve që unë kanë njohur prona, kanë qenë edhe familja Braka. Dhe kjo më pësoli me njërë në mënd toponimin e mbetur, që vazhdon të përdoret ende në Tiran, dhe që është pranë fushës së aviacionit, ku kanë qenë vendbanimet më të hershme në këtë fushë të Tiranës, dhe aty gje informacionin që të vjetrit e Tiranës, duke gërmuar për të ndërtuar shtëpitë të tyre, kanë parë mure të vjetra. Pra, kjo zonë ka qenë edhe gjatë mesjetës qëndër e familje, e disa familjeve, familjes Blinishti, Braka, Skurajve, më vonë Thopijave, për të kulmuar, si që thashmë, e Gjergj Kastrioti Skënderbeu, i cili krujën mesjetare e shëndrojnë në krujë qëndër të ti. Një tjetër pikë që do doja të ndalëshim është Vila Romake, ose njohur ndryshe për publikun si Mozaiku, që është po ashtu në qendër Tiranës, bëhet fjalë për zonën e 21 dhjetorit, ju përmendët pak më përpara zonën e fushës së aviacionit, por Vila Romake, që është pak më në hyrje të qytetit, ka një tjetër rol. Po, ajo është zbuluar në fillim të viteve 70, por fatkesisht ndërtimi i një korpusi fallatesh e ka zvogëluar shumë hapësirën ku mund të vazhdonte gërmimi dhe kërkimi shkencor. Gjithsesi, bashkë me fushën e aviacionit, kanë qenë një njësi banimi, duke filluar nga antikiteti i vonë, për të vazhduar me sjetën dhe më pas me kohën moderne. Vila është shumë e rëndësishme për faktin se aty ka pasur jetë dhe ka qenë zgjatimi rural i jetës që bëhen në qytetin e Zgërdheshit. Pra ka qenë një individ, një pinjoll i një familje elitare që nga qyteti në një moment caktuar ka kaluar në mes të fushës dhe ajo është bërë bazë nukël për të formuar një vendbanim fillimisht të vogël, elitar, më pas një qendër fshatare dhe për të ardhur në fund të mesjetës si një qytez. Dhe aty ka pasur treg, ka pasur depo drithi, ka pasur theshore, ka qenë stacion banimi
dhe Osmanët e kanë regjistruar si një fshat qytez, por e status shumë të avancuar se të gjitha qendrat rurale që kanë qenë rreth rrotullit të fushës. Profesor, kam një pyetje që gjithmonë është mbazë në një farë mënyrë dhe shqetësimi ynë si shoqëri. A kemi qenë ndonjëherë të njëkohshëm me Europën, të mbyllur ose duke qenë në ndikimin e perandorisë osmane për 5 dekada, më pas të mbyllur për 5 shekuj, më pas të mbyllur në 5 dekada sa i takon në regjimit komunist, a kemi qenë ndonjëherë të njëkohshëm me Europën dhe çfarë mund të na sjellë libri juaj sa takon kësaj pyetje që është shqetësim ynë? Un po ju them vetëm kaq që gjithçka ka ndodhur në historinë e Evropës ne e gjejmë edhe këtu, me përmasat dhe dimensionet vendase. Po ju them vetëm një shembull vogël për ta ilustruar këtë. Në Petrel ka ekzistuar ekziston një kull dhe kalaja, por aty është toponimi Vils dhe mali i Vilës. Askush nuk është kujtuar të thotë pse ekziston ky toponim. Dhe po të shohësh, të bësh krahasimin me fenomenet analoge në Europë, ka qenë vila, vilës i është ndërtuar kulla dhe më pas është ndërtuar kalaja. Dhe është një tip unik vile në Petrel, e cila ngjan me modelin gjerman të vilave që ka ekzistuar gjatë periudhës romake. Pra, gjithçka që kemi në Europë apo që kemi këtu është edhe në Europë. Gjithçka që kemi. Shiko, një nga ambicet e mia kur jam impenjuar të shkruaj këtë libër është që të shkruash sakt dhe drejt historinë e Shqipërisë do të kërkojë një ridimensionim edhe të historisë europiane, jo vetëm asaj ballkanike. Dhe ana sjellta, historia europiane dhe ballkanike është e paplot, pa kuptuar realisht se çka ndodhur në historinë e shqiptarëve. Me qënë se mund të kemi në base, Olja, nuk e di dhe sa minuta kemi në dispozicion, nëse ka mundësi dhe për një pyetje të fundit me profesor Egron. Po, pa tjetër, keni mundësi edhe për një pyetje, po? Zotë Egro, një merak tjetër që ka të bëj me familjen Skuraj, mbi hershmërinë e saj dhe mbi rolin që ka patur familja Skuraj, ka një vanë mos gaboj afër kishës së Brarit që lidhet me gjithatë, cila është pesha e familjes Skuraj dhe roli i saj. Shiko, është shumë e hershme se sa që njohim sot ne. Deri më sot njihet që është një familje dominante mesjetare, i kalon këto dimensione. Për sa kohë që mua më rezulton që kjo familje ka mbajtur peshën kryesore në themelimin e qytetit të Zgërdheshit, pra nga vjen dhe emri, pra Zgërdhesh është një formë skurrajve. Duhet ju ndërpres tani duke falendëruar profesor Egron Fatmira, pasi më duhet kaloj tek